emocione pa fund. Nëna e Luizit, Angelina përlotet kur merr në krah vajzën e vogël të porsalindur. Pa diskutim që momentet e para të ardhjes në jetë të një fëmije janë pa diskutim shumë emocionuese, shumë të dashura për gjithë familjarët që janë aty pranë për të përjetuar këtë ndjesi. Edhe nëna e Luizit është ndjerë po ashtu e lumtur për ardhjen e jetë të mbesës së saj, të cilën mezi e pristen. Mezi priste që Luizit dhe Kiara të bëheshin prindër dhe ajo të kishte cesarin e tyre më të çmuar në dorë. Kjo e ka bërë që nëna Angelina tashmë të përlotet për çiftin Luiz Kiara, i cili pa diskutim vazhdon të mbetet shumë i dashur për ta, dhe ajo ndihet shumë e fat që Luizi tashmë ka në krah Kiarën, por dhe vajzën e tyre të sapo lindur.